Detajet e reja janë mësuar nga jetimi për vdekjen e 31 vjeqares nga Madha Kastra në salën e lindjes të maternitetit të fjerit. Mjekët që trajtuan rastin që përfundoj në mënyrë tragike, në dëshmin e tyre kanë thënë se e reja vdishë si pasoj një infrakti akut të miokardit, por kë nuk është endër shkaku zyrtar për të cilën pritet përfundimi ekspertizës që po kryet nga ekspertët ligjor nga Tirana me kërkes të prokurorisë. Elizabeta Lamaj, në në një vajzë e tre ishte paracitur në maternitetin e fjerit për të sjenë në jetë fëmijën e sajtë të dytë. Si pas dëshmi së mjekëve, ajo ndëroj jetë me njëherë pas anestezisë të pjeshme që aplikohet para lindjeve me operacion Cezarian. Në këto kushte mjekët në rrën duke shpëtuar foshnjen e cila gëzon shëndet të plot. Si pas dosjes hetimore, me njëherë është njoftuar policia e fjerit e cila ka kryer veprimet proceduriale dhe bashorti i 31 vjeqaris i cili ka bërë kalzim për mjekim të pakujdeshëm. Pas marjes së denoncimit, Prokuroria e Fjerit ka njësur punën për të hetuar shkacjet e vërtetat të vdekjes në salën e lindjes së grua së re.